vite 70 ose vite 80, i mbajmen që kemi pas çanta të tilla. Udhëzimi administrativ për ambalazhin dhe mbeturinat e ambalazhit, i cili ndalon përdorimin e çeseve një përdorimshe, u mirëprit nga Instituti për Politika Zhvillimore. Megjithatë, nga kjo organizat kanë kritikat e tyre për këtë udhëzim. INDEP propozon që të krijohet një ekofond ku e gjithë taksa për këto çese të shkoj aty dhe të mos ndahet me bizneset. Ne si INDEP mendojmë që duhet me qenë një ekofond ose një fond i veçantë për gjitha këto taksa, se edhe blerja e çeseve ose pagesa për çese duhet të konsiderohet si taks, edhe këto taksa duhet të ju kthehen qytetarëve, e këtë nuk e rregullon udhëzimi administrativ për të cilën ne mendojmë se duhet me rregullu. Në këtë mënyrë, pra, ajo pjesa për cilën përfiton biznesi, nuk e shohim shumë profitabile, edhe këshim thonë që e gjitha pagesa që bëhet për çeset të shkoj buxhetit Kosovës. Mungesa e mekanizmave rregullues që do të monitorojnë zbatimin e këtij akti nënligjor, si pasaj mund të ndikoj që Kosovën të apërcjell fati i Shqipërisë. Matje specifike ne si INDEP akoma nuk kemi ndërmarrë, po është shumë e thjeshtë, ne mund të krahasojmë rastin tonë me rastin e Shqipërisë. Në Shqipëri janë bërë matjet, edhe ka dalë që vetëm 10 muaj pasi që ka hyrë në fuqi urdhri në Shqipëri prej qershorit 2022, e kemi pa që në një formë ka dështuar në implementim. Mundemi me thonë që edhe Kosova nuk e ka një mekanizëm shumë mirë të rregulluar në këtë aspekt, edhe i çdosh që me investu pak ma shumë qeveria sidomos, nëse ka përfitim nga kjo taks, ato taksa të shfrytëzohen që të ketë numër më të madh të inspektorëve edhe të ketë numër më të madh të gjobave që ju shqiptohen operatorëve të cilët nuk i përmbahen udhëzimit. Përveç shtimit të mekanizmave rregullues për implementimin e këtij udhëzimi administrativ, në mënyrë që të arrihet efekti i synuar për zvoglimin e përdorimit të plastikës një përdorimshe, nga ky institut propozojnë që të ketë rritje progresive të çmimit të çeseve plastike. Ne propozojmë që të ketë një rritje progresive të çmimit në çeset e plastikës për numër të çeseve. Pra nëse një qytetar shkon edhe e merr një çese, mundet me kushtu 5 cent, po nëse e merr çesen e 5 me radhë, duhet me i kushtu pak më shumë që me u reduktu numri i çeseve në përdorim dhe me umbri objektivat që veç i ka shënu ministria në këtë udhëzim. Bakia apelon të qytetarët që të shmangin përdorimin e çesave të plastikës, pasi që efekti i tyre, si pasaj, është shumë vjeçar dhe i shumanshëm. Motivojmë pra qytetarët që të largohen prej plastikës një përdorimshe, për shkak që efekti i tyre ndoshta mund të jetë estetik. Tani për tani, ndoshta nuk kemi qef në rrugë me pa një qeset plastikës, po aje nuk është problemi kryesor që mundet me shkaktu ato. Problemet që i shkakton plastika një përdorimshe janë shumë vjeqare, edhe efektit i tyre shijet pas shumë vitesh, kur ato vetëm kthehen në mikroplastike dhe e kontaminojnë jo vetëm tokën, por edhe ujin edhe ajrin edhe çdo shqim që ne e konsumojmë. INDEP u bën thirrje dhe institucioneve që të vazhdojnë të paktën për një vit fushatat vetëdijësuese për ndalimin e përdorimit të plastikës një përdorimshe.